Rikëtemi mishë të dashur pas prezentimit, sigurisht edhe një shkëputet vogël publicitare, me një ndrim të vogël gjakete për shka këtë me që jemi sim festival. Mishë të dashur do të klasim të një për milionat e bashkimit e Europiant, të cilat në vënd që të forconin dhe të pavarsonin gjysorin, kanë varur gjysorin dhe kanë forcuar autokraci në vëndin tonë dhe kemi një tëftuar interesant nga ta që sigurisht i kanë dikur këto zhvillime dhe veçanërisht qasit e Bruxellit e shëzotit Glidis Gjipali, dretori Lëvizis Europiane në Shqipri, ndajt e presim mirë presim atë, mirë mëgjes dhe të Gjipali. Mirë mëgjes. Përshëndetje, knajtë si që ju kemi. Alem deri. Atërë, a është i papritur apo prite në një farmë nëre këj i gjukatës evropiane të auditusve? Uh mendoj që pritej për shkak të gjuhës disi më kritike që vetë gjykata auditorëve përdor në raportet e tyre kur vlerësojnë të gjithë fondet e përdorura nga IPA, që është instrumenti para antarësimit të Bashkimit Evropian, pra gjithë fondet e Bashkimit Evropian. Dhe dhe në këtë kuadër, përgjithsisht gjykata auditorëve që mund të themi për të bërë një analogji është si KLSH-ja në Shqipëri vlerëson se si janë shpenzuar, janë shpenzuar në drejtimin e dur këto fonde dhe ka kritika dhe rekomandimet e saj. Dhe sigurisht që pritet që të ketë një dozë të mirë kritikash drejtuar Komisionit Evropian, por dhe vendeve anëtare për mënyrën se si këto fonde shpenzohen, pra për të qenë sa më shumë efektive për të dhënë ato rezultatet që që duhen. Dhe ky raport është kritik, ka dhe anën pozitive, pra ka dhe vlerësimin që bën fondeve të dhëna rëndësisë që këto kanë për zhvillimin e, e Ballkanit Perëndimor, por është kritik për efektivitetin e tyre, sidomos duke qenë se ky raport është pikërisht i fokusuar tek shteti ligjor dhe gjithë komponentët e tij, duke përfshirë gjyqësorin, drejtat e njeriut, media, shoqërinë civile, pra të gjithë mbështetjen që është dhënë në këto drejtime. Dhe me gjithë duke të duket se kjo kryon, le themi, terenin për një ndryshim madhor, po të kemi pasur se kanë qënë drejtusit e bëhes, sigurisht nga vareli këtë tjerë të cilët kanë raportuar një mënyrë më idilike dhe romantike, pra të që pëndote në këto vëndë ku janë hedhur milionat e qytetarve europian. A me se do të kryoj kjo letemi një lëkundi apo tërmet të lehtë apo të rëndë në Bruxelles? Uh, ja, jo, nuk, nuk me ndoj se dhe të ketë në internet, uh, kjo dhe për faktin që se të ashtë dhe i vetë institucionet i kam të ndara mirë punët e tyre në, në bashkimin e Europian, uh, për këtë thashtë dhe që pritej dhe i disi gjua kritike e gjukatës auditorve, sepse të tilë janë në vazhdimësi, si, si që shumë pritet që dhe Komisioni Europian të jetë më pozitiv për arritjet e ti, për për treguar që kam pasur vlerën e dorë gjithsesi raporti bën disa saktcime ku tregon që e, në radh të parë kjo mangësi e, e rezultateve në fushën e shtetit ligjor vjen kryesisht për shkak të situatës dhe kontekstit brendshëm politik të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pra në një farë mënyrë e shfaqson Komisionin Evropian për një pjesë të madhe të fajit duke vendosur mungesës vullnetit politik në këto vende për të përparuar në fushën e shtetit ligjor e gjithë komponentët që e përmban. Ë e pika e dytë është që ky raport vlerëson ndryshimin e metodologjisë zjerimit, i cili është bërë në 2020 dhe e përmend si kufizim që do duhet disa kohë për të parë rezultatet e tij, po pikërisht në në themel të metodologjisë së tetë zjerimit është kurrizimi i fortë i fondeve në bazë të ecurisë së vendit i cili synon antarësimin dhe veçanërisht për grup kapitullin e parë ku është janë çështjet themelore pra kryesi i shtetit të drejtës që do të prek në rast se ka ngadalësim apo mungesë të reformave prek gjithë procesin e negociatave pra do të bllokojë dhe pjesën tjetër edhe një kosisht fondet edhe nga bashkimi Europian, nëse nuk do të ketë progres. Dhe kërë raport e mirë pret të ndryshim dhe pret që të shojë rezultate në, në të ardhme. Vim të kësituata në Shqipëri. Në fakt, bashkimi Europian ka qënë letemi bashkë në bështetës e reformës në drejtësi që filloj që në vitin 2016 zyrtarisht e mëtej. Shumë specialistojnë që reforma në drejtësi në Shqipëri mësë, mësë pakti ka përështë problemet të mdha më dhe mësë shumë t'i ka dështuar. A është pies e, e letemi kësaj situate, as pa krosë reformës në drecësie dhe kjo letemi, letemi kjo keq menajim i fondeve apo mungese strategjisë vizionit, apo qofte problemet e brëndshme gjithmonë adresuar uh, punës e bashkimit Europian dhe fondeve të ti në lidhe me këtë reformë? Po, sa i takon reformës në drejtësi në Shqipëri, do të thënë që është për e të parë uh, që bëhet një reformë e tjilë dhe mbështetur fuqimisht nga Bashkimi Evropian apo dhe Shtetet e Bashuara të Amerikës. ë gjë e cila është për herë të parë edhe për vetë Komisionin Evropian. Pra është mund të themi në frymëri një eksperiment që që po realizohet. ë Sigurisht që duhet të shohim do të doj pak kohë për të parë efektet e, e reformave të tillë të thellë, të cilat shtrihet në në shumë vite sigurisht ne si qytetarë të Shqipërisë nuk jemi të kënaqur për shkak të vonesës që kjo reform ka krijuar, pra nga dalësisë në cilën ka ecur, u premtua do ishte shumë më shpejt, shumë më rezultative, ndërkohë që ende nuk nuk po shohim pra tek qytetarët, të shohim vendime më të, më të mira apo më të shpejta, ë uh, kjo për dhe për faktin se reforma sigurisht është në më mënyrë si se është zgjedhur është fokusuar kryesisht nga nga maja e piramidës gjysori dhe në pas më pas shtrihet më poshtë dhe do thosha ende nuk ka ardhur ë uh, nuk është thirr deri poshtë sa ne të shohim rezultate drejt për drejta si si qytetar. Uh, Gjithësësi kësh i vlerësim që do të bëhet uh, do të bëhet në vazhdim, vazhdim edhe dhe Komisioni Europian si kërish do të tej ato analizat, ato uh, vizat në të themi uh, kufit, vizat e kuqe se deri ku duhet të shkoj reforma apo uh, deri ku janë rezultatet pozitive apo negative që ofshin. Me gjithë të zotë të gjipalli Gjithës... nëse më lejoni një dërgjurje këtu, pikrisht pa... kjo reforma në drejtë si të pakten si pas aktorve, faktorve politikë, po edhe një vlerësimi nga gjithë ata që janë pjese trupës juridike të Shqipëriz, vlerësojnë se sigurisht ka dështuar zyrtarisht e reforma, sigurisht dështon, <coughs> por ndërko kemi element të inkriminuar që e kanë kaluar vetingun, element të pastër të cilët të nuk e kanë kaluar vetingun, pra ka një dorë që përzjed atar që do ajo në një bëzë besnikëria po vlerësimi politik. A mendoni se raportet dhe shqecimet e publikut Shqiptar të të më në Bruxelles, apo le temi që, vetëm të rrim urt duke favorizuar stabilokracin, qoftë edhe me gjysor tani, jo vetëm në politikë dhe do të vazhdojmë business as usual. Jo, sigurisht që jo, duke u nisur nga nga fundi testua, i pyetjes tuaj që patjetër që ne ne duhet të rrim në gjumë dhe të presim se çfarë do ndodhi, të zgjohemi pas 10 vjetës me një me një gjyqësor më të. Për të bërë një reformë të re, pastaj por do të thosha që Komisioni Evropian e shef nga afër, pavarësisht uh, mbështetjes politike të fuqishme që jep reformës në nivelet më të larta të saj, kjo edhe sepse kjo reformë synohet të aplikohet edhe në vende të tjera në farë mënyrë është duke u aplikuar në forma të ndryshme, jo njësoj sepse i përshtatet veçorive të secilit vend. Ëh por uh, nga ana tjetër komisioni pian vazhdimisht bën vlerësime për ato të tilla siç është sepse edhe gjykata e auditit është pjesë e Bashkimit Evropian, pra është e ndarë nga Komisioni Evropian, por është pjesë e Bashkimit Evropian dhe bëjnë vlerësimet e tyre po ashtu edhe vendet anëtare duke marrë dhe gjithë ato shqetësime dhe, dhe për faktin se Komisioni Evropian është shumë i përfshirë në këtë reformë dhe një dështim i saj sigurisht që prek është dhe dështimi i Komisionit Evropian. Përndaj në këtë mënyrë është një monitorim shumë i afert i Komisionit Europian përpikrish për të për shmangur pasojat negative të, të kësaj reforme. Por, kjo dhëtë parë në kontekstin e gjërë pra vetë të vullnetit politik dhe të institucional shqiptare dhe të kapaciteteve institucionale pra janë të gjithë dimensionet e përfshira për një reform ka, që të gjërë, ka që të, thellë, e, që duhen të të vlerësohen kur e, shofim për të rezultatet e saj dhe sigurisht që, që do të doj kohë. E për mënda pak më parë ne kemi parë ndryshimin e, në nivellet më të larta që mund të themi janë pjesa dhe më politike e gjyqësorit, pra ku flasim për gjykatë kushtetuse e, kërësish vendimet e saj kanë të bëjnë mbi institucionet dhe politikën, pra është një nivel që e, nuk i prek drejt për drejt qytetarët si që janë gjukatat e shkallës para po të apelit, cilat të po përvojnë dhe më shumë vonesat apo mangësim në burimeve gjatë gjat se periude. Por është i proces që do zjasi ende dhe gjithashtu dhe, dhe vlerësimi, uh, por jam dhe akort me, me komendit tuaj që ne duhet t'jemi uh, vazhdimisht monitorim të saj, media, i bja shqyre civile qytetarët shqiptarë, të jenë të përfshirë sepse është në fundit bëhet fjalë për e, institucionet tona për të ardhmen tonë. Bashkimi Evropian mund ndihmoj, mund t'i japi fonde, mund t'i japi ekspert, nuk kanë munguar Shqipërisë në 20-30 vitet e fundit, por uh, përgjegjësia është e jona. Në rast se ne nuk uh, ë uh, marrim këtë përgjegjësi dhe nuk kemi pjesë së saj, atëherë është dhe e kot që ne të, të ankohemi se si janë përdorur fondet e BE-s, nëse ne vetë nuk kemi të parat që të jemi të interesuar për këtë reforma apo për këto rezultate. Shkoj zoti Gjepali qartësisht vlerësimi i gjykatës evropiane të auditusve thotë që mbështetja e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Ballkanin Perëndimor ka dështuar qartësisht të sjell ndryshime thelpsore. Tani përveç pasojave të ndryshme që do të sjellin një vlerësim i tillë, cila do të jetë kostoja që Bashkimi Evropian do të duhet të përbaloj sa e takon besu shmëris që këtë vëndet bashkimit e Europian do të kenë në vijim ndaj institucionet bashkimit e Europian dhe ndaj kërësisht ndaj qështjeve të drejtsis. Nuk mund tjetë pa kosto, apo jo, në besu shmëri jo, e në mbështetje. Sigurisht që ka kosto dhe kjo shqecim i, i, i përmëndur qartë në raport që uh, janë vitet të tëra që uh, jepet ndim në këtë sektor dhe progresi nuk është i durë raporti sigurisht i vlerëson periudhën 7-vjeçare 2014-2020 sepse kjo është sipas buxhetit të Bashkimit të Europian dhe sipas programimit të fondeve që bëhet me periudhë 7-vjeçare por shkon dhe më gjatë kur analizon kontekstin kur thotë që ka mbi 20 vite që financojnë dhe nuk ka rezultatet e duhura gjithsesi këtë libër me rekomandimin që bën me kushtëzimin kush e fortë që duhet i bëj fondeve të Bashkimit të Europian gjë që e ka përmendur dhe metodologjia e rezgjerimit dhe ne jemi tashmë, më than Komisioni Europian, po dhe ne si, si vend që synojmë antarësimin, jemi në zbatimin e kësaj metodologjie tëre. Sigurisht duhet të presim pak edhe për të parë se çfarë kuzhhimi do të bëhet. Kemë kemi parë par kundërshtime në disa vende, sidomos në Serbi, mund të themi kryesisht ku Komisioni Europian po të regohet me i let më dorlëshuar kundrejt reagimeve të ndryshme dhe pra nuk shofim të kushtëzim të aplikohet. Por, si që përmënda nga në tjetër, duhet jemi dhe vetë ne për të ushtruar këtë loj presioni dhe ndaj Komisionit Europian, Uh, që tjetë më strikt uh, me zbatimin e këtyre kritereve sepse në fund fundit është uh, këto evnomesa janë që i vuan gjithë uh, shoqëria e Ballkanit, shoqëria shqiptare në këtë rast kur flasim uh, për Shqipërinë. Uh, Sigurisht kredibiliteti i BE-s uh, uh, ka psuar dëmtim dhe kjo kjo duket nuk nuk, nuk mjafton uh, vetëm ky raport këto duket në përgjithësi me gjithë proceset e antarësimit që po zgjat dhe jo vetëm për fat i vendeve anëtare, por nga ta anës ton, po dhe për fat të problemeve, konflikteve brenda Bashkimit Evropian apo mungesës së qartësisë mbi ecurimin dhe mbi përfundimin e procesit të antarësimit gjë që është shprehur qartë uh, gjithnjë më shumë vitet e fundit vetëm nga politika po dhe nga nga qytetarët, aktivistët uh, uh, kudo në rajon. Është qartë dhe sigurisht është një panoramë e cila do të jetë në zhvillim të vazhdueshëm, ndaj për momentin ju falenderoj zotë Gjopali. Ju falenderoj shumë për kohën dhe shpjegimin që na dhatë rëndit të mbar.